Dita e diel vion të mbetet një makt për drejtuesit e mjeteve që levizin për gjatë superstradës Lezhë-Milot. Largimi I pushuesve nga plazhet e Shëngjinit dhe të Talës ka rikthyer trafikun në rënduar në këtë fundjavë të parë të muajit korrik, që prej orës 19:10 deri në orën 22. Është krijuar radhë kilometrike automjetesh dhe kaos në levizjen nga Shëngjini deri në Milot. Kjo është një situatë e vazhdueshme në rrugët e Lezhës gjatë sezonit veror, pasi rrugët e ngushta dhe pa standarde nuk e përballojnë fluksin e lartë të automjeteve. Trafiku në lëvizje është disa kilometra pas daljes së menjëhershme të pushuesve nga plazhi I Shëngjinit dhe Talës, pavarësisht devijimit të daljes nga Shëngjini. Përgjatë rrugës dysore drejt ishull Shëngjinit apo devijimi I daljes nga Talja në rrugën dytësore nga Shënkolli, trafiku duket I pashmangshëm. Policia rrugore veçsa ndjek rrjedhshmërinë e tij në pamundësi për t'i dhënë zgjidhje për shkak të fluksit të lartë të mjeteve në një segment që nuk përballon një trafik të tillë. Kjo është pamja çdo fundjavë në Lezhë, por mund të konsiderohet vetëm fillimi. Trafiku I rënduar zgjati deri rreth orës 22, ndërsa apelohet që të përdoren edhe rrugët dytësore, kryesisht rruga e vjetër Lezhë-Milot, si një mënyrë për të evituar këtë trafik.